grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës bojkotoi mbledhjen e kuvendit komunal të Prishtinës, duke thënë se kjo thirrje nuk përputhet me udhëzimin administrativ. Ne si grup këshilltarëve të Partisë Demokratike të Komunës Prishtinës jemi të mendimit se thirrja me kaq urgjencë e kësaj mbledhje është e panevojshme dhe kundërshtim me udhëzimin administrativ 02/2015.2/7, i cili në mënyrë taksative specifikon arsyet se kur mund të thirret mbledhja urgjente. Bledhja vazhdoi me polemika mes kryetarit të grupit parlamentar të LDK-s Sami Hamiti dhe kryesuesit të kuvendit Halim Halimi. Ftesa për mbledhje urgjente s'pari shihe në preambullën me urgjente pare. As kërkesës për thirrje të mbledhjes urgjente, sepse është për thirrje të rregullta dhe nën tjetër është atje 43-shi jo për 44-shi. Kryetari komunës dhe kuvendi është një organ, kryetari komunës është një organ. Unë që tu kam qenë në zyre, keni mujtë me kontaktu me unë muë, milion, sa ora dhe cilën ditë. Reagoi kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti, tregoi arsyen e thirrjes së kësaj mbledhjeje. Jo, po sa më mëna fajsu neve pëse po dilni prej salës, është mëna paksa absurd dhe gabim, si pas me. Nesë dhe ju dëgjova, Sami, tash kemi arë në një situatë ku rezikojmë humbjen e një donacionin nga Demosi për organizimin e zgjedhjeve në bashkësi lokale, të cilat unë mendoj se edhe ju pajtoni se janë çështje me rëndësi. Thirrjen e mbledhjes e kundërshtoi edhe asambleisti i LDK-s, Flamur Shala, i cili më pas e lëshoi sallën. Unë nuk kam pa ende diku që shkruan kryetari i komunës thret mbledhje urgjente ose të jashtëzakonshme. Kryesuesi i komunës në bashkëpunim me kryetarin e thret mbledhjen. Qoftë të jashtëzakonshme, qoftë urgjente. Unë vetë nuk mund të rri në këtë mbledhje. Ju falenderoj shumë. Reagoi nën kryetari Prishtinës, Dardan Sejdiu. Duhet ta ruani nderin dhe themi kështu pozicionin që e mor kryesuesi në këtë rast, po më duket edhe atë në bashkëpunim me kryetarin. Pra mos krijojmë këtë situatë pa nevojë se u te kalu situata. Pas këtyre polemikave, mbledhja vazhdoi me miratimin e rëndit të ditës me 3 pika të vetme. Po ju lusëm që procedojmë në rëndin e ditës edhe e këte i kalojnë këtë, e morim vendimin që ju dëshirani edhe shkojmë shpejt. Me 31 vota pro, 1 kundër dhe 1 abstenim, u miratua vendimi për caktimin e Komisionit për zgjedhjen e kryetarëve të bashkësive lokale. Me 33 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi miratoi edhe propozim vendimin për shtyrjen e afatit shtesë për lirimin e hapësirave për AKP-n.